Ky vit është I veçantë dhe ndryshe për turizmin si shkak I pandemisë dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës e kanë ndihmuar me 1.8 milion dollar këtë sektor në Shqipëri, kështu shpreh ambasadori amerikane Jurikim, tekse ishte e ftuar në një aktivitet të organizuar nga Ministria e Turizmit dhe Mjedisit në lagunën e Kune-Vainit në Lezhë. Sipas Kim, mbrojtja e mjedisit të Shqipërisë fillon me pastrimin e tij, pasi mbledhja mbeturinave individuale është përgjithshmëri, por mbledhja mbeturinave të tjetrit është zhvarsi dhe zgjidhje problemit. Mbrojtja e mjedisit fillon me pastrimin e tij. Këtë jam gjithashtu po aq e kënaqur që ne nuk tregojmë vetëm përgjegjës për mbeturinat të cilat mund krijohen gjatë përgjithshmërisë sonë, por gjithashtu ne jemi persona të cilët kujdesemi që të mund të mirëmbajnë dhe të pastrojnë mbeturinat që të tjerët mund të krijojnë. Sepse në momentin që unë mbledh mbeturinat që unë krijoj, është një akt, është një veprim që tregon përgjithshmëri nga ana ime. Por në fakt, nëse unë merrem me mbledhjen e mbeturinave të krijuar nga të tjerët, sepse e shikoj këtë si problem, atëherë ky është një veprim I cili tregon inteligjencë, pra zgjuarsi, por gjithashtu dhe zgjidhje të tij. Mund të jeni në dieni ndoshta që Shtetet e Bashkuara kanë dhënë në ndihmë rreth 1.8 milion dollar, e cila ka ndihmuar industrinë e turizmit, veçanërisht ajo që është e kujdesshme për mjedisin. Misorën dhe mjedisit. Gjithashtu do t'jen po aq kënare që të sigurohen që Shtetet e Bashkuara të qëndrojnë krajush. Ministri I Turizmit dhe Mjedisit Blendi Klosi u shpreh se sfida dikasteri që ai drejton në shqiptarët shqiptar të jetë pika turizmit rajonal. Sfida jonë, edhe në këto vit në shtirë turistik, është shqiptarët shqiptar. Bregdetin e shqiptarisë, bregdetin e shqiptarëve të dy anëve të Bjeshkës. Ta kemi pikën e turizmit rajonal. Bërja infrastrukturës, rruga e kombit, rruga e arbërt, fillimi infrastrukturës koridorit blu, ndërtimi I rrugëve lidhëse ndërmjet plazheve tonë, nuk duhet të jenë mundësi për të invazuar, por duhet të jenë realisht mundësi për të sjell të gjithë rajonet për të pushuar në bregun shqiptar. Në përfundim të aktivitetit sensibilizues për mbrojtjen e mjedisit, ambasadori amerikane Jurikim ju bashkua aksionit të rinjve vullnetar për pastrimin e bregdetit të Vainit.